Ta dëgjoj. Valbona kur ma pat bo qit sen, Thuaje. Valbona ma pat bo të putë që të që, e kom ditë sa është ora. E kom ditë që mu kësi filma kur njetë. Unë nuk kam thënë, unë nuk kam thënë hajde, unë nuk kam thënë hajde në pus me flirtu me ty. Po ti kaq mend ke, se ke ngel pa lojë tani, se të duhet të hash një kafshatë më shumë, po unë kam menduar që je kaq i fortë për të mos ngrënë një kafshatë më shumë në situatat që ndodhin në shtëpi. Danja, ke pas njëherë në plan të flirtosh me një? Ti po bën gjeste me mua, o Gjesti. Se për çudi ke edhe nofkën. Zemër në thirri hajde, kjo, po s'ma pak qoshin e buzës. Ke komentuar buzët në mëngjes mua, se ju doni që t'jau përmend gjërat, unë ato që thoni ju s'jau përmend unë. Kur jam çu në mëngjes, kur të ka pa të fryme, pi gjumi jam dek të kesh me ty, ça pa të keqe kur gjë jesh, s'ki nevojë me më thirr, hajde shkojmë me flejt, jo ti vend tonin, unë vend temin, jo është ma dorën këtu, jo hajde po thëm këtu, jo për ça thon kqyri kamerat, nuk ki nevojë mu nuk si stila. Ti e qite veten, e qite veten me 10 djem rend qështu ke bo. Gjithmonë i kam parë, po po, i kam përdorur unë gjithë. O zemër, le këto manipulime me mua, o bob. Ja, ju kom përcjell këto ditë, këtë ju kam nesër. Do ju përdor më keq akoma, bëni gati. Ke pas njëherë në plan të flirtosh me një? Do ju përdor më keq akoma, bëni gati. Vallai s'e pres fare nga ti Aldo këshilltari, që të hash një kafshatë më shumë, po ti jep. Nuk po të këshilloj, po bëj një pyetje. Ke pas ndonjëherë në plan të flirtosh me një? Ke pas ndonjëherë në plan të flirtosh me një? Të flirtoj me kë? Me ndonjë, ke pas ndonjëherë në plan? Me ndonjë? Ça më bën, po më jep një mundësi. Po të pyes. Po më jep një mundësi. Po të pyes më ke pas ndonjëherë në plan? Jo, jo, se s'jam gati. Kur të jem gati do flasim bashkë. S'je gati. Ik tani. Kryetar, shko mblidhi çetën dhe bëj një mbledhje. Do të dal të të bëj një fushatë. Që? Hmm? Kryetar, U afru Rezarta me të. Sekretari i Marrëdhënieve me Publikun është aty.